Përshëndetje të nderuar gazetar, faleminderit që jeni këtu. Mirëseardhët në konferencën parandeshës që klubi jonë Drita e zhvillon nesër. Ndërsa për të folur rreth saj do të folim kryetrajneri Zekria Ramadani dhe kësaj radhe dhe futbollisti Kastriot Sekuani. Ndërsa më pas sigurisht keni punë tuaj për gjitha interesimet e juaja. Kryetrajner, Jona Briu. Faleminderit shumë. Mirë se këni orë, në në ruë. E dim që nesër kemi të bërë lirien, një liri që është mobilizuar për shpëtuar nga rënja direkte nga Superliga, me një trajner të ri, nërmat që e kam edhe ndeshjen e fundit që e kanë zhvilluar për Ballkanit, një skuadër shumë e motivuar, por gjithsesi neve në intereson në ekipi jonë, në intereson objektivi jonë kryesor, që është fitoria dhe asë gjithë sen tjetër. Unë mendoj që nga jo hunde që pësuam me shëpi për Ballkanit, kemi nëzirë shumë analizat mira dhe mendoj që ka qenë një goditje e rëndë, por të mëdhe janë ato që din të shpërcen edhe këto rezultate negative për të përmisuar dhe për të përmisuar nga vetja e para, pasaj edhe të dhisët që mësë të përsëritin të njëtët gabime. E dim që munges dhe jetë smakici për shak lëndimi që e pësoj me kunder lapit, por gjithë se këtu kemi një fond nga aftuashim të pëllizve, dhe unë jam i bindur që nesër dhe të ketë një reflektim në teje të mirë nga skuadra dhe shpesë që në fund të këtemi me trepik nga prizajnë. Përndirë, Trener. Përshëndetje gjithëve, mendoj që pas asaj diskute ndaj lobit të cilën e pësuam, kemi sërgjitur gjatë gjithë fjallës, të minimizujmë ato gabime që i bënd në ndeshë dhe në ndeshë në një që të përfekim dhe tjetë nesër, kemi primuar gjatë gjithë fjallës dhe besu që dojnë për të të dojnë me tri pikë. Trajnerët zakonisht, ndoshta më të e për të mbrojtur lejtarët, fajnë për humbje në marën në bivete. Mirë pa kam një pytje, sa jeni knasën me angazhimin e letarë dhe në ndeshjën e fundit, sepse si kur dukej se diqysh lunin pa ndë një angazhim të veçantë. Normal që ndashë unë e marë, ndashë e marë, përgjësia bjen bitë trenerin, por normal që unë si karakter i formuar, gjithë mund dalë për para gjdo rezultatit negativ, pasaj ne bëjmë analizët dhe normal kush është për të qërtuar, qërtohet nga na ime, nuk lejojë dikush tjetër drejtohet e këtërgjësët, unë jam ajtë që kërkoj logari për tyre, kurse unë jam ajtë që japë logari, dikon ku duhet me dhonë logari. Knaqër, nuk mund të jemi të knaqër as pak në angazhimin, por unë me dhe që kemi karakter mrena fushë, mrena skuadre, dhe të gjithë janë të vetëdishëm për atë që kemi dhonë duke filluar nga unë, e deri të këmëj fundit në ndeshja ku në lapit. Ekipe si Drita dhe futbolisti që posedon Drita, unë jam i bindur që ajo veç humbja është futur në arkiv dhe ne mendojmë për lirin. Kampionati të ebë këtë mësi që dikun të humbish 3 pikë dhe javën e arqme të rekuperojsh ato 3 pikë. Shpresoj që dhe jetë një reflektim i mirë nga ekipi. Gjithë jemi për kritika dhe normal kritika me vend kemi pranuar dhe unë mendoj që nga kritika du dalim shumë më të fortë dhe shumë më të sukseshëm. Përshëndetje, së më gjumë të trener, keni herën e kalume u deklaru që keni pas pregatitje shumë të mira edhe ndeshin me lapit ju keni qafës më njafë seriosisht, mirë për në fush kejti qka tjeta ndodhe. Edhe deklaratën e ju keni deklaru se edhe me rezultat edhe me angazhimin e futbollistëve nuk keni qenë të knaqën. Qka nuk shkojnë këtë ndeshje? Unë mendoj që i thamë gjitha mas ndeshje, se qëfar nuk shkërë. Tani kemi ndeshje me lirin, ne jemi munduar që bëjmë analizën me lapin dhe ta mbyllim atë cikën me lapin, nuk shkoj gjithë shka nuk shkërë. Ndërsa nuk arim të fiton ndeshje, nuk shkoj asë një sen. Ta është duke filluar nga unë, dhe të ki fundit. Mi po, gjatë javës kemi punuar që ta arrojmë atë humbje, të rikëthejme, seriozitetit, dhe më thojza, seriozitetit e këne është
që nisja nga shtëpia apo kanë shërbime janë gjithë policë serioze dhe disiplinuar. Por pres reflektim të ekipit që në ndeshjen për vallëris. Trener, kjo humbje ndaj llapit ndodhi këto gjithkund të ndodhi, këtë normalit duhet me pranu me sportivitet. A është më largë drita tani jashtë objektivave të cilat i ka, apo më afër, apo do të jetë më angazhim i drita tash në ndeshjet e ardhshme? Për të eliminu qëto dëkuerit të cilat u shprehën gjatë llapit, ndeshjen me llapit. Për objektivat, jo, se objektivat e dritës janë titulli kampion, dalja në Evropë, kupa, normal, tani dhe mundohemi që të luftojmë për të gjitha. Nëse luftojmë për titull kampion dhe në fund dalim dytë, do të thonë edhe ajo mund të jetë, mund të quhet sukses, por duke i marrë parasysh disa ndodhi që kanë ndodhur mbrena këtij viti. Sa jemi larg, vetë matematika jep, ishim minus 6, tani jemi minus 9. Por ne kemi ditur që edhe kur ishim minus 6, nuk mbaret gjithçka nga ne. Ne do marrim ndeshjet 1-1, do hapim maksimumin që të arrijë objektivi në çdo ndeshje. Objektivi jonë në çdo ndeshje është fitoria. Pastaj në fund do shohim se a jemi afruar, a nuk jemi afruar, se edhe një herë përtem se nuk është mbarur dhe nuk mbaret gjithçka nga ne. Do ne duhet të fitojmë ndeshjet tona për të pritë edhe ndonjë gabim të rivalëve tonë. Ndërsa ne nuk e fitojmë ndeshjet tona, çka të presim nga rivalët. Do të thonë do i marrim ndeshjet 1-1. Objektivi kryesor i çdo ndeshje është fitoria dhe besoj te ky grup, te ky kualitet i futbollistëve dhe jam i bindur që nesër ne do shfaqim atë që ne vërtet e posedon ky ekip. Trener Liria ka ditë ti paraqes dritës vështërsi, dhe atë kur ka qenë në një rang më të dgarash e ka eliminuar nga kupa. Për ta shpik të janë masët do mos doshme, ndoshta e kanë trejnë në fundit. Po edhe juve e duhet fitoria pa tjetër. Soja vështërsan kjo punën juve, edhe një pytje për lejtarin, si është atmosfera mbrenda lejtarve pas fundjes në dojlo. Oke, okay, letë përgjigja, ka sot i masaro e pytje. Atmosfera e lejtarve është normal, nuk është e mirë të asotoj umil, por ne jemi shështë një shumë e mirë brenda, kemi furën me se cilin, kemi të reguar se cilin se duhet reflektim në këtë ndeshje dhe besoj se të jadoni. Se përket traditës, është e vërtet, tradita në futbol ekziston në kampionate shumë të forta, jo në kampionatin tonë, dhe më thonë është në Angli prezenca, është në Itali, ku e ke një skuadër tërse dhe nuk arrin të mirë po, edhe për balë Llapit, sa e di une, 2018 ka qenë fitoria Llapit në Gjilan. Mirë po ja që e theu këtë tabu Llapit, na fitoj neve, pse jo dhe ne mos fitojmë Lirin nesër, plus që nuk është në kupë, është kampionat, në kupë ndodhim, ka ndodhur dhe gjithmonë do ketë befasi në rezultat. Është kampionat, neve na duhen pikt, atyre ju duhen pikt, neve na intereson vetveqja, nuk në intereson askush tjetër. Unë jam i bindur me një angazhim maksimal, si që kemi pasë edhe në sinorin vjeçtor, nesër do dalim me fitore. Duke u bazuar të ekipi, të atmosfera mrena grupit, të kvaliteti mrena grupit. Trener, si është gjendja shëndetësore e portierit, u ledu, erën e kajume nuk jemi në i panë informate? Për çka që bojnë e zazimi rrimet edhe më tepër, më thellë, për të pa dhe në qëfar shkallë është lëndimi, nuk kemi akoma një rezultat të qarë se sa dë mungoj dhe duhet ndo një ndërhyrje, apo nuk dhe duhet ndërhyrje kirurgjike. Kështu që për atë nuk dhe me dalë me një deklarat, themi na mungon 3 javë, pasaj na mungoj 3 muaj. Dhe presin dhe sa ti marim rezultatet të pjota nga mjekët. A do të këtë ndryshim informacion? Pa tjetër, për atë kemi kontingentin e duhur të futbollistëve dhe në çdo takim, edhe në fitore, edhe në humbje, ne do mundohemi që të kemi ndonjë rotacion, që të gjithë futbollistët të jenë të karikuar për ndeshjen e radhës. Pastaj so jeni të kënaqur me si sulmues me furnizimin, me toka prej mesfushorëve se sikur luajnë në fundit pak raste, pak Po, gjatë
të rjavët kime punuar për këtë që të dalim në sëllë, më ndoj që ndaj lopit ka qenë vetëm për thua që një ditë e keqe e njëve, sepse edhe në pregatitit ku kemi qenë në Turki, kemi bërë mjaft ndeshjet mira, kemi punuar mjaft mirë që të konkretizojmë rastin. Atëherë faleminderit edhe ju gazetar që ishit në këtë konferencë, takuam me nesër në ndeshjen ndaj lirisë.